Televizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushtet të shëndrueshme atmosferike, moti ishte me alternim me kthjellimesh dhe brendësira kalimtare. Era ka fryrë me drejtim kryesor nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, duke bërë qeverisimin në Adriatik dejon të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 9 deri 26 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 9 deri 31 gradë dhe në Bregdet nga 15 deri 30 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së enjta, Shqipëria do të vijojë të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të shëndrueshme. Moti parashikohet me alternim me kthjellimesh dhe brendësira në shtim, kryesisht në orët e pasdites. Era do të flyë me drejtim kryesor nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, e cila hera-herës përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore do të fitojë shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë qeverisimin në Adriatik dejon të jetë sërish i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 12 deri 29 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 12 deri 33 gradë dhe në Bregdet nga 18 deri 32 gradë Celsius. Kurse i përket rajonit të Ballkanit, ai do të jetë ndikimin e masave ajrore të pashëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me alternim me kthjellimesh dhe brendësira të përqendruara kryesisht në pjesën veri perëndimore të tij. Rreshtet e shiut parashikohet të jenë kryesisht në Kroaci me intensitet deri të lartë në formën e rrebeshëve dhe sulive. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të pashëndrueshme, të cilat pritet të sillin mot me brendësira dhe rreshtje shiu. Ishujt britanik dhe brigjet e Egjeut pritet të jenë në ndikimin e kushteve atmosferike të shëndrueshme. Moti aty parashikohet me kthjellime dhe brendësira kalimtare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.